Eselamu alejkum, çka është e hukmi negociatave me kafirët? Dhe a kanë bërë muslimanët ndonjëherë negociata të tila, Allahu i shpëlbyer. Normal se muslimanët kanë bo. Edhe Muhammedi sallallahu alejhi wasallam bile i ka bo. Ju ndoshta u kujtohat do më thonë marveshtja e Hudejbijes. Marveshtja e Hudejbijes. Ata, kafirat bie, kanë vëndu disa kushte të cilat kushte nuk kanë pas mundësi musliman të i venë. Nuk kanë pas mundësi. Për shembull një prej tyre është, thotë nëse ju zeni ndonjë prej tuajve që vinë te ju, ju duhet na ktheni. Do të thonë se nëse ndonjë musliman, e kuptoni? Ikën prej Mekës ikën edhe shkon te Muhamedi sallallahu alejhi wasallam në Medinë. Kushti ka qenë, edhe pejgamberi ka pranuar negociatat, bisedë. Kushti ka qenë si që muslimët mos e pranojnë atë muslimanin, para mendoni. Edhe Muhamedi sallallahu alejhi wasallam e ka pranuar. Pse? Se ka pa më tepër. Ka qenë vizioni i tij ka qenë më larkpamës ka qenë. E ka ditë se nëse vehet kjo do më thonë marveshtja dërshka, arihet dëri te kush te daveti i përgjithshëm. Nëse te në ditre musliman për shemë dhe di këthesh, adhe ato do të gjenat, Allah do të va mundsoj atine një rrugdalje. Rrugdalja si ka qenë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, më vërtet ka ndodhë kjo, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam si ka pranu. Ato i kanë thonë, ja Rasulullah, me musliman, ashtu ka qenë marveshtja, negociata, e kuptoni, biseda. Ata të shka, nuk kanë shku në Meke, va mundësën Allah u të veshanu. Por, interesi i përgjithshëm i muslimanve ka qenë që ashtu tese, se do të vijë marveshtja dhe ku do të mundësot, të gjithë do më thonë, në mënirë të hapur, të bëjnë da vetin, thidhje me rukë të Allah u të veshanu. Edhe ata bëjnë një strehim dikund, jashtë a Medinës. Edhe më lidhen të bohën disa pre tyre. Ata kur vinë u thonë se ju i kini pranu, ju a thotë ne si kina pranu. Edhe me vërtet si ka pranu Muhammed e Esra. Se ato e kanë kuptu se Muhammed e Esra mjo se i të ratë thonë, po fjala është dhe do më thonë te interesi i përgjithë që mi muslimove. Pra kjo është e si një shembol se Muhammed e Esra ka bohën i gjithë të tjë. Me kafirat dhatë, me kafirat më të mëdhej, të cilat edhe kushte i kanë vëndu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam.